6-3, 6-3 janë 4-2, besoj e merë këtë loj, bro, Albania. Besoj e merë këtë loj. E merë këtë loj se janë 4-2, besoj e merë këtë loj se janë 4-2, ha. Shikojmë. Shikojmë. Gogja i shpet, gogja i shpet, i myt, i myt, qive qa bo Vincenzo më plak, e. Spektakeli ka bo, spektakeli, ulit Vincenzo më plak. I uli 2 Vincenzo, shi qa bo Vincenzo, 3, i uli 3 Vincenzo, këte vilojna jo plak, i uli 3 veta plak. I uli 3 veta, i si ka donë akoma finish, dhe të shikojmë, 4 kill Vincenzo, e. 4 kill Vincenzo, ky po është Vincenzo më plak, 4 kill me 2 avë mej. 4 kilo nona, 4 kill. You're convincing.
Let's go.